Mehmet Ali Fazli, i njohur si Berber Nushi, është i shqetësuar për sigurinë e tij. Floktarinë Nushi që gjendet në lagjen Gjorqe Petrov të Shkupit, ja kanë demoluar të martën mbrëma. Thotë se vazhdon të jetë i brengosur, pasi nuk është hera e parë që ja thyen dyqanin, personat e panjohur edhe për policinë. Fazliu thotë se këtë herë nuk thiri policinë, pasi 46 herët e kaluara nuk e kanë bërë as hapin më të vogël për t'i gjetë sulmuesit. Asaj vetë se di se kur qëndron prapa sulmeve, por për rastësi, këtë herë që sulmi të kryet pas protestës në krye qytet. Të fundën herë as nuk e kum lejmru në polici, se badjova që me lejmru. Kur njerë nuk ka nërë të thonë që e kena zonë njonin, shtash nuk e di edhe une, së në thonë, që e kanë bo, sigurisht, Macedon, ajo se, sigurisht vëmërovcit, ajo se, sigurisht protestantët, nuk e di. Veç, këto ngjarje, sa here kur ndodhin, thejnë. Fqinjet e ti prapa kamerës konfirmojnë pohimet e Nushit, por nuk duan të flasin publikisht. Faziu ndërkaq ka 30 vite, që është berber, dhe thot se asnjëherë nuk ka pasur zënga me njerëzit për rreth. A i shton se këtë zanate ka trashëguar nga baba i ti, dërsa dyqanin se lëshon shkaku i kujtimeve të ti me të atin. Se di shka mendojnë, se... A do nga për zonë, ase diçka. Shembul, si nga për zonë, neve kur une jom i lem këtu. Baba e më po, baba plaki e më po. E si më ndoj nuk e di. Sa erë ju ka ndodhë që me jau thyrë? Pi, në 2001-ën, njerë shtash janë thyrë 47 here gjamat. Në 2001-ën është i kalët që ki objekt. Nga policia nuk japin informata nëse ka ndonjë të dyshuar për këtë rast, edhe pse i pa raportuar nga Fazliu. Madje Ministria e Brendshme refuzoi të konfirmoj nëse vërtet nuk kanë gjetur asnjë indicie për 47 sulme që i pësoi Fazliu dhe prona e tij në Gjorqe Petrov.